Shqipërisë. Ky një diskutim që do t'i vi edhe më poshtë, por në fakt shkojmë ku shkojmë, reduktohemi se sa politika, elitat politike ajo që tha Eraldi, arrin të ndërtojnë një shtet ku shqiptarët duan të jetojnë. Po festimet në Milano duke qarë që ishin festime në një vend të lirë ku edhe mund të shprehesh lirshëm, por edhe mund të edhe konteksti i festës është pak më i lakmueshëm ose është pak më i përshtatshëm në Milano sesa në Shqipëri. Dhe kjo është në fakt kjo është pak dramatike është për gjithë shqiptarët që jetojnë në vendin e tyre për shkak se edhe nga pamjet që u transmetuan këtu, e pam se festa, atmosfera festës mungonte. Dhe mungesa e atmosferës së festës do të thotë se njerëzit, se qytetarët nuk janë të gatshëm të kënaqen. Apo është e qëllimshme, sepse përgjithsisht, po themi ne, atë tagrin e bërjes së festave zyrtare, se nuk janë lënë ndonjëherë spontanitetit, po themi 28 dhe 29 nëntor, pavarësisht shkollave apo administratës e kështu me radh, i ka pasur vetë qeveria, shteti e kështu me radh. Ndoshta ka një tendencë 110 vite. Po, jemi lodhur me festimin. Mund të jenë lodhur me festimet ose mund të jetë qëllimshme, nuk e di. Me pavarësisht pozicionit të qeverisë në raport me ndërtimin e një skenari për festën, qytetarët kanë aq si thua kanë aq kompetencë për të ndërtuar një situatë festive në një qytet apo në një tjetër, qoftë në Tiranë apo qoftë në Vlorë. Domethënë kjo nuk është as për shkak të ndarjes së 28 nëntorit me 29 nëntorin, sepse të dy festat kanë festuesit e tyre, që i respektojnë të dy festat. Por kjo tregon një situatë të vakët shpirtërore, domethënë një farë varfërimi shpirtëror të vetë shqiptarëve për shumë arsye. Dhe arsyet burojnë jo për shkak të këtyre 110 vjetëve që ne kemi kaluar dhe ende nuk kemi formuar një vend të begat, një vend të lumtur, një vend të cilit ne mund t'i përkushtohemi dhe ai të na përkushtohet ose ta gjejmë vetveten në këtë vend, por për shkak të situatës aktuale, domethënë për shkak të varfërisë, për shkak të largimit të njerëzve, sidomos largimit të trinjve, një situatë ndryshuar mendimit, pse them situatë ndryshuar mendimit për shkak se klasa mesme ka disa vite që është agresuar nga qeveria, është agresuar nga pushteti, është sulmuar deri në financa, pothuajse e gjithë klasa e mesme. Shifet se Shqipëria nuk ju përket të gjithë, por Shqipëria dal nga dal po bëhet vend i disa.